Në tekstet shkollore të historisë gjetën plot pasaktësi. Kështu të paktën po thon disa historian kosovar dhe drejtuesit e një organizate jo qeveritare që të martën organizuan një debat me temë Historia në tekstet shkollore. Këta vërejtën se kur bëhet fjalë për shifra, historianët që shkruan tekstet mësimore nga lënda historisë, vetëm se rrumbullaksuan ato. Ushtria serbe vrau mbi 15.000 shqiptar në mesin e të cilëve kishte edhe shumë fëmijë, gra e pleq. Këtu nuk kemi as një fusnot e cila thot se ky numër 15.000 është marrë prej një hulumtimi i cili është kryer nga dikush. Përveç kësaj, sipas të gjeturave, në librat ku mësohet historia dominon periudha moderne. Kështu nxënësit fare pak po din për historinë më të vjetër. Në rast se ne nuk e kemi një për cilje të mirëfil të historisë nga fillet e para, atëherë të rritë në zancit do të kenë një zbrasi shumë të madhe në përgatitjen e tyre. Në këtë debat u fol edhe për rishikimin e teksteve shkollore me tekst të veçantë atyre të historisë, po sipas historianëve, rishikimi nuk është marrë shumë seriozisht. Tekstet shkollore të historisë janë produkt i kurikulës së moshtit dhe si të tilla reprezentojnë politika shtetërore. E kështu si janë të shkruara këto libra për shumicën e nxënësve, ora historisë hyn tek lëndët e padëshiruara. Tash më pyet edhe nxënësa dy lëndë që mas shumë të kanë natë është matematikë dhe histori, për shkak metodologjisë të përdorur në pa ato tekste shkollore, e cila është demode, thonë ai, përket një periudhës relativisht të moshme, thonë kështu kohore, e cila nuk është me trendet botërore si në të zhvillimit të arsimit. Në debat gjithashtu u kritikua mos përfshirja në këto tekste e shumë grupeve sociale dhe lëvizjet e ndryshme qytetare.